Ka qenë për në rritje dhe shumë pozitive. Viti që kaloi sigurisht nuk është viti mirë. Me shumë andra fillimisht kur futëm 2022-shin. Për mendimin tim ka qenë një vit i barë. Mund të themi e mirë. Javët e para të vitit të ri po premtonin shumë. Njerëzit si përmarjet, vendi në tërsi po fillon të merr të veten nga pasojat e pandemis. Derisa... Në pak orë, tregjet ndërkombëtare u çoroditën, komunikimi në zinxhirët tregtarë u vështirësua deri në pamundësi, ndërsa u dhanë sinjalet se diçka, në mos shumë çka në ekonomitë e vendeve të tjera do të ndryshonte. Shqipëria nuk është ndonjë ishull i veçuar, i izoluar jashtë zhvillimeve globale duke mos përjashtuar as ato në lindjet e Europës. Ekonomia e vendit pësoi goditje direkte dhe të tërthorta, çmimet e karburanteve dhe miellit u rritën, pasi vendi importon nga Rusia 47% të nevojave vjetore me grur dhe 12% të naftës. Pezullimi i eksportit të këtyre shteteve, që zërë rrëth 26% të eksportit botëror, të eksportit të gjithë prodhimit, po të eksportit që është shumë i rëndësishëm, krijoi një situatë negative, kjo është shoqërua për rrëth 25 ditë me një blokim edhe nga shtetet tjera, të më thonë si që ishin Hungaria, Rumania, Bulgaria, Serbia, për disa kohë. Pasojat indirekte erdhen edhe nga rritja e përgjithshme e çmimeve të ushqimeve dhe energjisë elektrike, ndikime negative pati në turizëm, pa përjashtuar rritjen dyshifrore të çmimit të inputeve bujqësore e çelikut. Lëndët të parë normalisht na kanë prekur se ne i kemi rritur i çik çmimet, ndërkohë klientët nuk kanë dashur, nuk e kanë pritur mirë rritjen e çmimeve, kështu që deshëzdeshë kjo na është bërë i çik më problem. Pas një lloj negativiteti shumë të madh në pothuajse në bizneset, jo vetëm bizneset real estate, por gjitha bizneset e shpreg sepse kanë qenë një rritje e lëndës parë të ndërtimit, siç është hekuri, betoni, alumini, vinyl, gjitha këto. Megjithse kanë kaluar 10 muaj nga nisja e luftës në Ukrainë, sipërmarrjet shqiptare ende përballen me kufizime në import. Unë mund të them tani në këtë 3 muajin e fundit prapo hasim probleme jo në shitje, sesa në blerjen e materialeve bazë të cilat ne kemi nevojë dhe ne të gjitha i blejmë nga jashtë, nuk blejmë absolutisht asgjë në Shqipëri. Disa herë kemi materialet minimale që nuk po i qejmë. Kjo është një nga problemet më të madhe në prodhim. Dhe për këtë arsye tani i mbajmë shumë gjëra në stok, se i kemi edhe një prodhim në seri dhe disa herë për një gjë shumë të vogël ne nuk mund të vazhdojmë prodhimin. Ndërsa rritja e çmimeve, e cila kishte nisur që në fund të vitit 2021 nga zhbalancimi i kërkesës me ofertën, mori një tjetër hov nga shtrëngtimi i lëndëve të para të importit. Vumre një lloj trëmbjeje në momente në vitet në muajt në mars, ku pa u bë shumë e dukshme trëmbja e konsumatorëve dhe e klientëve, dhe ishte një tkurrje e blerjeve. Sulmet në Ukrainë ishin ditët më të zeza për importuesit e grurit, të cilët e kanë të lidhur biznesin e tyre direkt me furnizimet ruse. Dy gjëra nuk do kthehen më kurrë. Çmimet e viteve të kaluara dhe fitimet e viteve të kaluara. As mund të mendohet që mund të kthehen ato. Tani që qëllimi kryesor i gjithë kompanive është rezistenca në treg, përballimi i situatës, rikonfigurimi i strategjive, i kostove, i menaxhimit etj. Për të adaptuar në një treg tashmë të ri, i cili sapo ka filluar të konfigurohet. Por siç ka treguar historia, krizat nuk i prekin të gjithë njësoj. Ka të humbur, por ka edhe të fituar. Mas fatkeqësisë për popullin ukrainës, biznesi manufaktur psoi një transferim të disa kontratave nga Ukraina për në Shqipëri, sepse duhet kemi parasysh që Ukraina një vend shumë i madh me një industri të manufakturës të zhvilluar, me gati 2500 ndërmarrje të manufakturës dhe që punësojnë 200.000 veta. Dhe një pjesë atyre kontratëve të cilat ndodheshin brenda rrezës së zjarrit, u pezulluan dhe u munduan të gjejnë strehë në Ballkan, në Maqedoni, në Bosnjë, në Serbi dhe në Shqipëri. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se në harkun e muajve janar-nëntor,
Eksportet e fasonve vijon zjerimin, duke u përllogaritur në mbi 29.000 ton. Me marrimin e luftës ne jemi të sigurt që tregu shqiptar nuk është aq i leverdishëm për klientët tanë, sepse siç e dim, kostot dhe pagat rriten nga muaj në muaj, nga 6 mujor në 6 mujor. Ashtu si manufaktura me gjithë çmimet e kripura në përkëmb, me rritje rezultoi edhe sektori brisht automotiv. Kemi pasur pak më shumë në fakt, se kemi pasur lidhje me ambulancët, kemi dërguar ambulancën në Ukrainë, që janë prodhuar këtu në Shqipëri dhe i kemi dërguar në Ukrainë. Dhe akoma kemi shumë kërkesa për makinat të blinduara, ambulancët të blinduara, akoma kemi shumë kërkesa për nga Ukraina. Dhe më tha një direkt nga Ukraina, po shtetet mbështetës që si tip Gjermania, Anglia, Amerika që i udhërojnë Ukrainës. Veç pasojave nga lufta në Ukrainë gjatë 2022-shit, shumë sipërmarrje në vend u përballën edhe me çmime më të rriturat e energjisë elektrike. Ajo çka ndodhi ishte rritja e çmimeve të energjisë elektrike, për shembull për fabrikat e mjadit, atë pastave energjia elektrike u rrit me 3 herë, sepse fabrikat e mjadit trajtoheshin njësoj si furrat me rreth 7.6 lek për kilovat. Ndërkohë që ajo shkoi nga 18.6 deri në 21.5, varësisht pikut, pra rreth 21 lek. Pra na u rrit afërsisht 3 herë energjia elektrike, gjë që ishte shumë e rëndësishme për sa i përket kostove, por këto ishin kushtet e tregut edhe u adoptuam. Ndonse fillimisht u vendos që prej 1 janarit mbi 7000 bizneseve të lidhura në tensionin 20-10 dhe 6 kV me argumentin e procesit të liberalizimit të dilnin në tregun e lirë. Pas kundërshtive nga biznesi lidhur në tensionin e mesëm, qeveria garantoi pjesërisht mbrojtje nga kostot ekstreme. Sipërmarrjet u furnizuan me energji elektrike me çmime preferenciale prej 18.2 dhe 19.6 lekësh. Jo shumë, sepse themi drejtën, energji elektrike për biznesin u rrit në fillim të vitit, por pastaj nuk pati rritje. Dhe nga kjo anë, duhet themi që jemi favorizuar, po të krahasohemi me bizneset në vendet, ndash vendet fqinj apo në Europë. Kemi parasysh që në Turqi, vetëm brenda këtij viti, energjia elektrike është rritur 4 herë. Kështu që këtë mund ta marrim si avantazh. Mbas problematikës është një avantazh. Gjetja e fuqisë punëtore është kthyer në një shqetësim të përhershëm të bizneseve. Ka nevojë, unë e kam vazhduar, kam ngrejt edhe në disa takime, forume që kemi pas, seminare, duhet të jepër përparësi edhe shkollat profesionale. Qose ne flasim, po ulemi qik ma poshtë nga zyrat, kemi nevojë, ne riparojmë apartmente, kemi nevojë për brigata pune, ka nevojë për hidrolik, elektrisist, mekanik, këto gjitha për sprinkler fire, janë gjitha këto, nuk e ke në Shqipëri. Në Shqipëri po ndjehet shumë, sepse largimet e fuqisë si thua që mund të aktivizohet direkt pra rinis, largimet janë të konsiderueshme. Ka zona që nuk ekzistojnë më drejt, kjo ka të bëjë edhe me konsumin, pra kanë mbetur njerëz me një moshë mesatare të caktuar, pra moshë mesatare të lartë, që edhe vetë konsumi biologjik i tyre është i ulët. Edhe kështu që ndjehet shumë, si përse e përket sigurimit fuqisë punëtore, po ashtu edhe konsumit ullët që ka, po kalon Shqipëria këto muaj ose këtë vit, po themi. Si përmarsit po përpiqen t'i kundër përgjigjen zbrazjes së vendit me rritje të pagave dhe më shumë bashkëpunim me shkollat profesionale. Besoj që me keqardhje të madhe nuk ka. Ne në përgjithësi kemi një politikë tonën që bëjmë trajnimet vazhdueshme të punojësve, por edhe pse përpiqemi shumë të bëjmë një pagesë të mirë të punojësve dhe kjo është një gjë që e kemi motivim për të rinjt, prap ngelemi pa punojës. Tani kanë qenë shumë mirë në bashkëpunimet që bëjmë me stafin i qëmë edhe për trajnime edhe për edukime, edhe këta e vlerëson stafi, edhe zakonisht stafi që e kemi pasur këto nuk ka levizur. Do me thanë, mendojnë, ndoshtë edhe kompanitë shqiptare du të vlerësojnë pak më shumë stafin edhe kështu që do kenë një feedback ma pozitiv me stafin edhe nuk do levizin ato. Por, teksa këto formula nuk po funksionojnë, manufaktura prej kohësh, syti ka hedhur të punojnësit e huaj. Mund të them që kjo eksperiment nërthojza ka funksionuar, disa herë ka funksionuar mirë, disa herë nuk ka qenë suksesshëm.
Po të marrim punëtorët me komësi nga Bangladeshi, mund të them që ka qenë dështim total, sepse mund të them me sigurit plot që asnjë nga punëtorët që kanë ardhë në gjithë sektorët në Shqipëri, që kanë ardhë nga Bangladeshi, nuk kanë qëndruar në Shqipëri, pra kanë përdorë Shqipërinë si trampolin për të kaluar në Europë. Por që ka vendet me, ka punëtor me nacionalitete të ndryshme, si që është rasti i vajzëve nga Filipinët, po vinë disa një grup vajzash nga, nga Nepali, mund vinë një grup dhe nga, prapë nga Filipinët. Por me gjithë procedurat e lehtësuara, ende ka shumë burokraci, thonë përfaqësues nga sektori veshjeve. Mund them që përsëri ka akoma burokraci, sepse vendet ku ne aplikojmë për marrje punëtorve, janë vende që nuk kanë ambasadën në Shqipëri. Dhe ne gjithmonë duhet të referohemi vendeve fqinjë, apo vendeve më largë, sepse Shqipëria, si që dhjetë, nuk ka marrëdhënie diplomatike me gjithë vendet e botës. Kjo marrë një shemull, që është për shemull për të marrë vajzat nga Filipinët, ne duhet të referohemi ambasadës në Romë. Dhe burokracitë gjithë një sjellin kosto. Sepse të presish punëtorë që të vinë për 6 muaj, për ne është një kosto, sepse duhet i kemi krijuar vendin e punës, cili ka një kosto, vendin e fjetjes, i cili ka një kosto, sepse ato që e kanë brenda ambienteve të punës apo në pronësi të titullarit është diçka tjetër, por ka biznes që i kanë marrë me qera, dhe për 6 muaj apo 7 muaj i kanë marrë këto ambiente dhe kanë paguar këtë qera për ambientet e akomodimit. Të dhënat nga Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive tregojnë se në arkun e muajve janar-gusht u paisën me leje pune më shumë se 5200 shtetas tuaj. Shifër kjo më e lartë se në 2021-shin e marrë në total dhe ndjeshëm më shumë se në vitet e tjera para ardhëse. Pjesa më e madhe e tyre janë të punësuar në industrinë përpunuese, ndërtim, buqësi, peshkim, tregti apo informacion dhe komunikim. Veç shtrëngimit të lëndëve të para, energjisë me fuqin punëtore në të kurje si për marrjet në vend u përballën këtë vit, edhe me një klim të ashpër biznesi. Akoma ka shumë birokraci, nuk mund të them që ka pas ndonjë ndryshim të madh në këto 5 vitet e fundit, nga eksperienca ime, po shpresojmë që të ndryshojë pak më shumë. Do me thanë kote fundit si kur po përshtaten e disa gjëra me bashkimin Europian, po jo ndo një hap të madhë akoma. Thjesht po e shëva ta atmosferën që po shkon në drejtim të ti, po nuk është e kemi pa ndo një ndryshim drastik. Du të ketë një ambient më pasor pune, po them, dhe se akoma është edhe kjo pjesa konkurenca është akoma shumë e ekër, se si e menagjojmë në është puna jonë, po gjithashtu dhe burokracia akoma du të ndryshoje, ka shumë pengesa, mendoj une, që të lënë ty. Gjithashtu nuk ka mbështetje shumë për këto kompanit prodhuese, mendoj që du të kishte një benefitet tjera kompania që prodhon në Shqipëri, dhe me thënë. Po e japë shembulin e shteteve tjera që kur futët një kompanie e huaj o për kompanie vendës në një tender, kompanie vendës ka një avantaj me përqindje ose gjërët të tjilë tjera. Edhe viti 2023 nuk pritet të jeti letë. Elementet e mësipërn do të vijojnë të ndikojnë, ndoshta me intensitet më të ullët, teksa tregu do të priret që të arrinë një ekuilibër të ri. Bizneset si gjithmonë do të arrinë të përshtaten, disa më lehtë e të tjerë me më shumë vështirësi.